Diçka që punai këtë gjithve është ajo komunikata zyrtuare që ka dalë sot edhe prej lëvizjes vetëvendosje si deklarat e kryeministrit, ku kryeministri ma ka kujtuat paniptikonin e Fukos me një përpjekje që e tha në fjalinë e fundit të përmbylljes e që nuk e pashë që shumë u vrejtë, asante nuk po diskutohet, pra tha do t'i mbikëqyrë kryetarët e komunave. Mendoj që kjo është për te rolit të ti kushtetus dhe për te ligjit, dhe të regon gjendjen e të... Në këtë betej, me të gjithë ata që duan të luftojnë krimin dhe do t'i mbikëqyrë me shumë vëmendje. Tashune nuk e di qka ka mendu kryeministri do t'i mbikëqyrë me shumë vëmendje kryetarët e komunave. Si mas kompetenca të kryeministri, vi që kryeministri se ko asë një kompetencë. Jo, unë e kom edhe një pytje tjetër, do me dhonë përveç, në ashtë a i donë me konë në një rol shtes për te ati kushtetus që e ka, e sidomos pas trunditjes që e ka pas, pas humbjes e 40% të votave, krasu me 14 shkurt, që për një me unë e kom prit që do të del me një qëndrim shumë ma racionale dhe do të merë përgjithsi, e jo me i fajsu strukturat brenda partisë, se kështu nuk vepran një lider, do më thonë, a i zakonisht e merë përgjithsim për dështimet dhe është i gatshëm me dhonë logari në rend parë para strukturave, para njerëzve të vete, jo me dalë me i sulmu strukturat me dhonë kemi defektet brendshme brenda organizatës. Kjo është, do më thonë, nuk është veti e një lideri, si do mos jo dikuj që i kja fitu para 6 mujve 50%, pavarësisht humbjes që e ka pas tash me mbi 40% të votave krasu me 14 shkurt. Pra, ajë sot ka qenë një farë përpjekje me marë edhe një rol të mbikëqyrësit të kryetarëve të komunave. E tash unë me peshtroj pyetjen, hajtë po ka qef me mbikëqyrë, po qka ka mjë bo? Të më thonaj me lëdhë, nuk i lejohet me ndërmarë asë një veprim. Aden, edhe me dalë me thonë, unë do t'i mbikëqyrë. Kryetarët e komunave? Jo, me dalë me imbikëqyrë kryetarët e komunave, prokuroria, policia, po kryeministri, me thonë po dalë po imbikëqyrë i kryetarët e komunave, është për te rolit kushtetus të krypte, cilit do kryeministri. Jo, a i mundet me imbikëqyrë, me vëndos, me imbikëqyrë, po cilat jonë veprit, qka ka me ju bo. Do më thonë, është shumë gabim, është ta përfundoj, pas ta e vazhdojmë. Edhe kjo që, kjo tendenca, se dy fjalit e fundit lanë shumë për shtypje, se flasin, do më thonë, për mënyrën se si kryeministri po tenton në fakt me fajsu dikon tjetër për mos suksesin e ti, në këtë rast njerës të ti të ofërt. E kjo përmendimin ta më shumë gabim. Organizata i kofojet, kemi defekte brenda, të lutëm. Edhe e dyta, vazhdimisht po tentohet me u paraqit si kur e mira dhe e keqja po vazhdon me bobeti. Nuk është ashtu, ka ndru shumë qka kemi pas e ka pas përsëritje të veprimeve të pushteteve të kaluara dhe kjo ja ka mundësu atyre me u rikthy shumë ma shpejt se që ata vete kam prit. Kërkush se ka prit, as LDK-as, PDK-as të tjiret me u rikthy ka të shpejt pas trënditjes që kanë morë me 14 shkurt pas goditjes për shkak të fitores të madhe. Po qka ka ndodhë, është përsërit gjithë shka që kanë dohë në pushtetet e kaluara, edhe këta ju në rikëthy shumë ma shpejt se që e kanë pritë dhe vetë. Në fillim zgjedeve ju në konë kogjat hutume dhe bilekrejt kogjat dorzum të mendu që ka me u përsërit rezultate dhe keme pa një hartë skushnje, por nuk ndodhe ashto. Për shka? Për shka këte gabimeve që në rend të parë përgjithsin e ka kryeministri vendit. Edhe thot të gjithë kundër meje, të gjithë kundër nesh, nuk është ashto se në nëndë komuna ka po marveshjet koalicionit. Në 7 rrityrët hapëra, në 2-3 rritëm shefta. Dikun kanë funksionu, dikun s'kanë funksionu, sepse marveshjet nuk funksionojnë gjdoherë. Po me që e ke bo veprimin dhe e ke bo marveshje në koalicionit, nuk mundesh me thonë, unë e kom bo marveshje, ata tjertë kanë bo pazarë. Kua dalimi, kure ke bo marveshjen, ke bo marveshje. Këta kanë bo marveshje, dikun ju ka funksionu marveshja, dikun s'ju ka funksionu. Po pse marveshja e partive tjera quhet pazarë, e marveshja e kryeministrit Kurti puqu i ka marveshje. Për të njëjtin qëllim, me mri me marë një komunë ma shumë, me mri me marë pushtet pak ma shumë. Në këtës për kuptaj.